الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله فلندريمت i përkasin vetëm Allahut të madhëruar vetëm Allahun falenderojmë dhe vetëm prej Allahut ndihmë kërkojmë atë që Allahu i madhëruar udhëzon në rrugën e drejtë nuk ka kush ta humb dhe atë që Allahu e humbi nga rruga e drejtë nuk ka kush ta udhëzoj në të përveç ti lutim Allahun e madhëruar për udhëzim deri në fund të jetës sonë. Të dashur vëllezër të nderuar dashamirës, në vijim të ligjëratës së kaluar me temë vlera logjikës dhe qëndrimi i muslimanit ndaj saj, vazhdojmë dhe shprehemi, gjithashtu logjika e njeriut nuk mund të gjykojë e vetme midis mosmarrveshjeve të njerëzve, por vetëm shpallja e zbritur mund ta bëj këtë. Te shpallja nuk ka kundërshtime, nuk ka kontradikta hezitime, sepse mundet që perceptimet logjike njerëzore më të mirat e më të saktat të disa njerëzve të mos përputhen dhe të kundërshtojnë njëra tjetrën. Në shumë raste njerëzve mund të ngatarrohet ajo që është e njohur me atë që është e panjohur. Prandaj, s'mund të gjykosh me fjalën dhe logjikën e dikujt mbi mosmarrveshjen dhe konfliktin midis dy njerëzve. Ai që gjykon midis njerëzve është libri i Allahut të madhëruar dhe i dërguari, që është i ruajtur nga gabimet në ato që përcjell nga Allahu i lartësuar. Për këtë arsye, Allahu i madhëruar na urdhëron që kur të bijem në kundërshtim t'i kthehemi Kur'anit dhe Sunetit. Allahu i madhëruar thot: "Nëse kundërshtoheni, atëherë ktheuni tek Allahu dhe i dërguari, nëse besoni në Allahun dhe në ditën e gjykimit, ky është gjykimi më i mirë për ju dhe përfundimi më i mirë në botën tjetër." Dikush më të thot: "Pse logjika ime është e kufizuar, kur mundem të lexoj çfarë dua dhe në fund të arrij të gjykoj vetëm me logjikën time se çfarë është e saktë dhe e vërtetë?" Pra, pse logjika është e kufizuar? Përgjigja përmban katër shkaqe: sepse logjika është kufizuar dhe në të njëjtën kohë ato janë tipare të logjikës. E para, ajo është krijesë e mangët, që e ka krijuar Allahu me këtë cilësi. Të mangët, jo të plot, dhe të ngushtë që s'mund t'i përfshijë të gjitha çështjet. Për shembull, të gjithë shkencëtarët me teknologjinë e tyre nuk kanë mundur të dinë gjithçka rreth mizës. E dyta, sepse logjika priret që të logjikoj çfarë janë të prekshme dhe që arrin t'i perceptoj. Për shembull, logjika s'ka mundësi dhe aftësi të perceptoj diçka që kalon kufit e së prekshmes. Pra, kur ne i japim një gjykim për diçka, ai bazohet mbi një depozit njohjesh në mendjen tonë, që mund ta quajmë përfytyrim mendor. Nëse do t'i thuaj një personi që ka jetuar para 200 vjetësh, sa mund të fluturosh në një kabin me ajër të kondicionuar në pak minuta nga Medina në Mekë, çfarë do të mendonte ai për atë që ai që ja bëri këtë pyetje? Sigurisht që do ta merrte për të çmendur. Sigurisht që do thoshte ai është i çmendur. Po nëse të thuaj se nëpërmjet një aparati të vogël mund ta dëgjosh dhe ta shohësh në çast një person që është në kin, do të thoshte gjithashtu se ai është i rrjedhur nga trut. Po pse gjykon kështu? Sepse këto gjëra janë jashtë perceptimeve të tij. Prandaj thuhet se natyra e njeriu e refuzon atë që ai nuk e ka të zakonshme e të njohur. Atëherë, funksionet e logjikës, që janë kuptimi, konkluzioni dhe analiza, bazohen mbi shkaqe të prekshme. E nëse njeriu i kalon kufit, atëherë do të gabojë në gjykim. Shkaku i tretë, sepse logjikën mund ta cënojnë dhe ta pengojnë gjëra apo situata të cilat mund ta devijojnë nga e sakta dhe e vërteta. Logjika nuk qikon gjithmonë me objektivitet, por ka gjëra që mund ta devijojnë nga gjykimi sakt, si epshi, ëndja, pasioni, emocioni, nxehja, zemërimi, dyshimi, interesat, neglizhenca e të tjera si këto. Një nga njerëzit e urtë thot: "Si kërkon shpëtim prej asaj logjike
që egoja dhe epshi e kanë rrethuar. Shkaku i katërt, pika e katërt, logjika nuk është një gjë e caktuar dhe unike, por njerëzit bien në kundërshtim se cila është logjika e saktë dhe e shëndosh. Për shembull, ata që e ngrenë logjikën në gradën që mund të gjykoj vetë mbi gjërat dhe se ajo nuk gabon, e kuptojnë logjikën si diçka të vetme unike, si një libër ose kanun të posaçëm që mund të gjykohesh tek ajo. Por kjo s'është sakt, sepse çdo kush ka logjikën e tij dhe formën e tij të menduarit. Ka gjëra të domosdoshme që të gjithë të logjikshmit bien në dakord, dhe ka shumë gjëra të tjera për të cilat kanë rënë në kundërshtim. Atë që e mohon dikush me logjikën e tij, një tjetër e pohon, po me logjikën e tij. Dhe një tret as e pohon dhe as e mohon, po me logjikën e tij. Dhe ndoshta njëti person mundet që për një farë kohë e ka pohuar diçka, dhe më pas një kohë tjetër e mohon atë. Pra, logjika është aftësi e vendosur të njeriu që ndryshon dhe realiteti dëshmon për këtë. Kjo ishte ligjërata e dytë e rreth vlerës logjikës në Islam dhe qëndrimit të muslimanit ndaj saj. Inshallah do vijojmë me ligjëratën e ardhshme. Walhamdulillah, والصلاة والسلام على رسول الله.